Ndërsa 76% e popullësisë të shteteve të bashkuara është vaksinuar me të pak të një rëndozë, në vendet e punës ku vaksinimi kunder Covid 19 është i detyrueshëm, a fatet për kryerin e ti po afrohen me shpejtësi. Kjo mas hasin në rezistencë të ekpunonjësit që rezikojnë të umbasim vendet e punës. Në distriktin e Los Angelesit, shërifi tha se nuk do të zbatoj urdhërin e vaksinës për 18.000 punonjësit e ti. Ka grupet të tëra punonjësit që zgjedhen të largohen nga puna në vend që të vaksinohen. Nuk dua që të humbasim 5-10% të punonjësve brenda natës për shkak të vaksinës, pa shërifi Alex Villanueva. Tensionet vinë, dërsa shkala ditore infektimeve me COVID-19 në Shëba ka rënë në rrëth 95.000 rastet të reja. Rënja vjen pas kulmit të shtatorit, kur si pas Universitetit Johns Hopkins ishin registruar 172.000 rastet në dit. Doktor Anthony Fauci, eksperti kryesori së mundjeve infektive, tha për jetin CNN se është optimist të rrët trajektore së pandemis, por shtoj se endë është herët që të hiqe dorë nga kufizimet pandemike si që është maska. Do të doja që raste të bini në 10.000, madje edhe më porshë të kashë, por shifra prej 95.000 të regonë se jemi në një situatë me një shkall të lartë të sharkullimit dinamik të virusit në komunitet, tha i a virus in the community. Zyrtarët e shëndetësisë pritet të takohen më vonë këtë muaj për të diskutuar kërkesën e kompanisë Pfizer për miratimin urgjent të vaksinës për fëmijët nga 5 deri në 11 vjeç. Pfizer ka propozuar që fëmijët të vaksinohen me 1/3 e dozës për të rriturit. I shkreu i administratës së ushqimit dhe barnave Scott Butler, antar i bordit të kompanisë Pfizer, tha për rjetin CBS se mund të duhem vite para se vaksinimi i fëmijeve në shkolla të bëhet i detyrueshëm. Grupë mosha 12 dhe 17 vjeqë mund të jenë disa vite largë, ndoshta edhe më gjatë, ata nga 5 dhe 11 vjeqë edhe më largë. Diri atëherë do të ketë më shumë përvojë, tha i. Ndërkohë administrata Biden da unë një miljarë dolar për blerjen e miliona testeve të shpejta kundër Covid-19 që mund të bëhen në shtëpi, pas raporteve për munges të paisjeve të testimit në të gjithë vendin. Dere në djetor, shtëpia barë thotë se do të siguroj rëtë 200 milion teste në muaj.